A kupton? Sa më shumë rri ti me Jozin, aq më shumë tregon fytyrën tënde. Mendoj për ty. Të vërtetën unë do ta mësoj. Ato fjalë, ato fjalë që ka thënë ty Jozi si ka thënë shtëpisë, si je, si reklam bakllavaje, si reklam kadaifi. Je i omël si sherbet. Si sherbet je. Keqe ne për ty. Shko te Laerti kërcënoj me një gjë tjetër, shko. Ça do hash ore? Shko nxirre një informacion tjetër, të martën. Ça do hash o mbreti i shtëpisë? Informacion, se s'janë informacione ato. Ato s'janë informacione, mos e shit si informacione. O mbreti mrak pika mu që fjete gjumë ti. Ato s'janë Drek pe ondrat e Po jo, drekës dhe u çove në darke. O mret. O Aldo mreti. Fatura që ka informacion. A si mi Po jo. bone pushime ti mu si mu knaqe këtu. Ma bëj macchiato, Roz. E, si, ça do, macchiato? Macchiato. Po, mo. Ta sjella. Faleminderit. Edhe hajde Ça rri do, mo, çik. fjala jote lish Hajde rri bëjmë çik muhabet. hajde. Je në terezi. Hajde, se di që Prit, më do prit. fort, po, hajde. Prit, hajde, ça do hash? Hajde, mos shiko, Ça do mo, hash? shiko. Është Ça e do kot, hash? shiko, i kemi 90 Shishi, minuta. duhet ta tundësh herë Po pas të ta. Eksakt, tani rri pak këtu, rri pak Hajde, këtu, bëjmë çik hajde, muhabet. po prit se do pi herë ti Do me këtu. gatush mëngjesin. Dhe ta Mund pi ta herë pish me ti, Laerti Rozi, se ti ka je afër muhabet më dashurisë shumë se me tënde. ty. E Hajde, ti je kupton? afër dashurisë Siç ka tënde. Gerta me ty. Që ta Gerta s'ke gjak dhe e bone shok. Po Gerta më duket ka pëlqim për ty më shumë se çun. Që thot Gerta. Por, Duket se Gerta ka shumë. Çfarë ka? Se kur më vë në gojë, fjalë që s'ja kam thënë që pas kam pëlqim për ty, i bi që të ketë Jo, Gerta jo, të thash për Jozin, për Jozin. Për Jozin, për Jozin, për shokun tat, për shokun tat, të ngushtë. Për Jozin, për Jozin. O Për shoqërinë e Gerta, vërtetë. Ka thënë Gerta, Jozi. jo me mua. Moj, si mund të rish me Jozin, nuk e di. O Aldo, Moj, ti o se ke shpirti problem i kur tjetri të shamë O fjalën e zemër, fundit. O ylli bukur. Nuk e ke problem Që më del fare. nga bloku ti mua Kur të gjithë thot, ditën dhe Jozi nuk të e ka thënë kuptojmë që fjalën nuk e je në fundit shtëpi. fare, moj. Që po të ikje Edhe tani në blok jam. O Aldo, Tani pse ti e s'del bën. keq? Edhe tani në blok jam, me Aldo, mendje pse në blok s'del ta jam. bësh pak E pazar? bën aleat Jozin, e bën Aldo, pse e s'del ta mban bësh pak afër. pazar? Aldo, s'ka në shtëpi sa gjëra që Moj, duhet nuk na ke shkosh na i respekt ble. për veten fare. Hik ti se po ike Nuk ti, ke nuk e respekt kupton për njëri që veten s'je për atë fjalë që të ka thënë Jozi, A, moj. keqe. Po mos Aldo. thuaj budalliqe O, Gerta, të tjera, kupton që po kot, flas fjalë me Aldo. boshe. Ke rëshkit fare, jam të fol Jo, me s'kam Aldo. rëshkit, jam Po me të kë fol. flet me veten. Unë jam Unë të fol vetëm me kaq Aldo. më thuj, a Ty ke të vje respekt keq, për vete? ty të vje Për keq atë që nuk po fjalë ta që ka var, ty thënë po ja Jozi var ty, a Aldo. ke respekt Pa Aldo ajo? shylli i shtëpisë moj, është dashnori i Venedikut moj. E kupton apo se kupton? Tash i ke Po inat kjo që po s'është ja asnjë var. gjë përpara Po ti asaj duhet që të je duke gëzosh moj bërë që ne po ja ti. varim Nuk ka Aldos. dhe gjë të Aldo, ju keqe dhe bote. ti je dashnori i O, Venedikut. Aty rri. Po Aty kjo rri e se e di jotja sa më s'më rrin dukesh aty. fare. Si reklam. Nuk më rrin reklam fare, mo, kjo lokali, jotja. je i papa. Jozi, Edhe me buzëqeshjen tënde. Reklam kadaifi. 5 milion dollarë të gjithë ne e bëjnë të dashurohemi me ty. Na ka ik truni mas teje. Ti më shkatroi Na iku karrierën. truni Valla, e mas shoh, e Aldos. shoh, e shoh. O Më zemra shkatroi, E shoh, shpirti. e shoh. Më shkatroi O, nuk jetën. di, Dashuria në Jozi, duhet distancë kishe të nis vret. Jozi, mo që të shkatroi jetën. Dashuria në Ku distancë. je sot? Ti duhet kishe Ku je kukuru sot me Kazanovën, Jozin? o Aldo. Dashuria në Ti je distancë të vret. Njeri që s'ke respekt për Je veten tënde, Kazanova nuk ke shtëpisë. parë, nuk Zemra. mban pikë Për ty kam qëndrimin. kemi shkul flokët, për ty kemi Dashuria net në- pa gjumë. dashuria Për ty në.